Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Dele vërteta e aksidentit që humbën jetën nëna me djalin dhe nipat, ja çfarë kishte pirë shoferi. Ishte i dehur dhe nën efektin e drogës. Testet toksikologjike kanë zbuluar këtë të vërtetë për Orjol Lamen, 32 vjeçarin i cili jepte makinës mbrëmjen e 30 Tetorit. Por gjithçka do të përfundonte në tragjedi. Në mjet ndodheshin gruaja e tij, 22 vjeçarja Shane Hyseni, djali i tyre Mattias Lame, 2 vjeç, dhe motra e vëllai i 22 vjeçares Resat dhe Rejana Hyseni, 11 dhe 8 vjeç. Të katërt do të ndërronin jetë më një herë si pasojë e përplasjes me një shtëpi. I vetmi që shpëtoi ishte 32 vjeçari Lame, i cili që prej së dielës ndodhet në reanimacion në gjendje të rëndë shëndetësore. Mostra tashmë do të dërgohen në Institutin Toksikologjik në Modena për të verifikuar gjithçka. Nëse edhe aty do të konfirmojnë rezultatet, ato do të dërgohen në gjyq si prova kundër 32 vjeçarit, pozita e të cilit tashmë progresohet akoma dhe më shumë. Tashmë hetuesve u ka lindur një detyrë e re që të zbulojnë se si e ka marrë 32 vjeçari mjetin. Një ndër hipotezat që kanë ata është ajo e blerjes së mjetit në të zezë. Hetimet janë fokusuar edhe tek e shkuara e Orjol Lames, i cili ka precedent penal 2 vite më parë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.